Iam tradatarit. Poesi garbe nanai. E kushka air si të gëllëmit. Ku mund të gjerë si kuj një të dytë. Më rritë sërka në majtë e shkëmit, pa dashur u bëra tradatarit. Dhe ëndrat gjithë një aty isho, për mbi kolonjë, sa dalë në lera, veç e më rritë zhuzhin më afto, shtëpia më pretë, ti hytë e dera. Pa futur qelsin akoma në bravë, një afsh prej myku më delë prej derës, ca zile cjep është dëgjoj në gravë, e kukun e qyqes në rëz të serës. Së më bëjnë këmbë të futë mbrënda, ca djerës të fto të abullëzoj në balë, ku do simfoni zilesh. Ah, që mi ka ënda, dirigenti i tyre që ndronë në shkallë. Shë një prëmë t'je lesë, dikur më lusit, gjitu mërë lartë më ledhë shaj, bas krave më lutë dhe maja e pusit, e që shkja i shpirt ka ti, që zdo të mund të qaj. Qërshit u thanë, se s'ka kusht i mbledhë, pse nëzina i shumë dhe pishat e njoreqit, dy driza që dukeshin si njerës të gjallë, që ndrojnë stoike në qatë të zagjeqit. Nga qafa e furi, pse së mora furi, në prua të thatë të zbrisja për poshë. Pranoj të lodhem dhe të kem pra puri, e me një frym të ngjitem në stan në gjesh një koshë. Të dalë të lera, të bagjo e sadikut, ti shohë si shpërndajnë gryka të trija. Do jenë valkuqiotët pritësit e mikut në stanet e tyre, diku nga papadhia? Të zbresvareve me çakëll si që mëndur, të vare me stufa shrigoni, ashtu si qengeli. Sa herë fëmija ndeja mëndur, qesh me vete, po pse më trëm të zareli. E pasi të qmallem me çdo gjë të golëmit, ma i krapës do doja të sodisja në bisht, të shija buzën e qyqit dhe plihërën e gjëmit, të pelgu i grave të lajësha në vezhisht. Sa gjëra në ndër më dalin çdo natë, realitet kjo ndër akoma pse s'del, nga duguziu të shija dhe lugun e gjatë, të zbrisja për fiqë deri në kaparjet. Qyqja që vazhdo dhe qa, dhe që disi s'plaket, o shtin ligjet e saj, dhe eri ma i pusit e breza. Ah, gjerë dhe të rënë, që zdalohen së kakës, buluar nga fjeri, gjdo gjë në vareza. Sa herë që zgjohem vetën malkoji, e mes malkime shijape dhe shpres, them me vete, pleqërin në golëm do të shkoj, val do të falë golëm i tradhtarin të pres. Ma bëj kabull që të ngava pra, ma bëj kabull o guri qpuar, të mundja do vija me vra, jo me ha, aty ta jepja shpirtin ka shumë të rënduar.